Në fakt, kjo është situata dhe për këtë temë ne do të diskutojmë, do të lidhemi me ekspertin e sigurisë Milazim Gashi për të diskutuar rreth rritjes së kërkesave për azil në këto 7-8 muajt e parë të vitit nga ana e qytetarëve të Kosovës. Përshëndetje zoti Gashi. Si i keni parë ju këto shifrat publikuara nga Eurostat? Po, është një shqetësim të quaj ma shumë jo menaxhues nga qeveria e Kosovës për shkak se Kosova ka pas një migrim që nga vitet e 70-ta në bashkimin e Europian, andaj reagimi i qeverisë Kurti, duke e ditur shumë sakt që Kosova po kalon me një fazë të liberalizimit të vizave, andaj ta them me përgjithësi të lartë, nuk kanë ngre asnjë alternativë ta quaj publike ose të jap një konotacion tjetër zgjidhjes së problemit të punësimit të rive ose ndonjë perspektivë tjetër. Domethënë është një shqetësim i madh për shkak se Kosova me statistikat e regjistrimit të fundit dikun ka mbi 45% të banorëve që gjenden në bashkimin evropian, në veçantë në Gjermani, Francë dhe në Zvicër. Kjo është pjesa më e madhe për qendrimit, andaj një pjesë e rive si që në e shohë përsa afer me këtu edhe në Europë, ashtu kur i vizitojmë, të gjitha largohen që kanë mundësi punësimit të bashkë familjarët e tyre dhe ose ndonjë të afer të tyre që gjindet në zonën evropiane. Andaj, një prej elementit që të rritë ikin edhe një pjesë që përshkojnë në destinacionit e të caktuar është që brezi familjarë për jafron akomodim ta quaj jo të regull të punësimit mbranda bashkimit evropian. Nuk është mungesa e sigurisë në Kosovë një nga arsyet kryesore pse këta të rinj apo kosovarët kërkojnë të lejnë shtetin e tyre drejt të vendeve të bashkimit evropian? Po, realisht, mesatarja e rrogës, ashtu në Shqipëri, po edhe në Kosovë është e ujtë për shkak se kërkesat dhe shpenzimet më thonë janë më të larta, andaj duke pa çdo antar i familjes elementet të shpenzimeve të larta që kanë brenda familjes, po kërkojnë alternativë të dytë, paga më të larta. Domethënë Kosova mesatare diku është 350 euro, domethënë faktikisht është një pagë e ulët për shkak se janë rrit çmimet e produkteve brenda vendit tonë. Duke edhe më herët e ceka se elementi që të rritë Kosovës pe kanë një mundësi për shkak që shumë kompani nga Kosova kanë bizneset veta në bashkimin evropian, andaj për afrojnë punë, do më thonë, realisht, do më thonë, paga më të larta, andaj këtë të rritë për largonë pikrish vetëm për shkak të paga më të larta që gjinde në bashkimin evropian. Ju kuptoj, në fakt, Franca ka qënë destinacioni kryesori kosovarve që kërkojnë azil në bashkimin evropian që nga vitit 2018, kur për herë të parë zuri vendin e Gjermanisë si destinacioni kryesor. Pse synojnë këto shtete si pas josh? Nërko ju e thatë që edhe Zvicra gjithashtu ka një numër të lartë të kosovarve. Po, realisht, Zvicra ka ligjet më të forta që nuk pranon të punësohë dikush të nësës është antari bashkimit evropian. Nuk kite drejtë të punosh në Zvicër, realisht nësës janë antari bashkimit evropian, ndaj Zvicra ka ligjet shumë atë fuqishme dhe nuk lejon pas një kompani që të merë punëtuar nga Balkani. Të më thonë, realisht të tregun dhe është një farloj autonomia, si nga Franca dhe Gjermania, realisht shqiptarët e kanë rritë ndikimin e vetë në aspektin e biznesit dhe po ka një farloj autonomia që ata të punojnë realisht edhe në zezën ka 2 muje e 25 ditë, duke që i bje dikur rrëth 5 muje pak ditë, të më thonë, mrena vitit përshkojnë për punojnë dhe për këthejnë prapë në Kosovë. Të më thonë, 3 djenë të e bu këtë levizje vetëm për shkak të pagave. A Zvicra ka ligjet shumë të fuqishme dhe nuk lejon kompani për shkak se në denimet e larta në këtë pikë. E qartë, ka rrezik që nëse kërkesat për azil ecin me këto ritme apo me trend dritës, që bashkimi evropian të aktivizoj të ashtu quajtur mekanizmin e rikëthimit të ose të pezullimit të vizave i cili mund të apërjashtoj përkohësisht Kosovën nga kjo lëvizje e lirë? Ja, unë, kjo është një, ta quaj ma shumë një eufori e liberalizimit vizave, unë shpesojmë që kjo Balkani vogël që kam betë pa u futë në bashkimin evropian, unë është përsoj që dhe bashkimin evropian do e shikojme dhe vëmende, sepse jemi një numër jo i madhe i banorëve, si Shqiprin, Kosovë, Macedoni, Serbi dhe Bosnjë dhe Malin e Zi, andaj
por shpresojmë që brenda 3-4 vite të futim edhe në atë pjesë e bashkimit evropian, andaj këtu temat e azil kërkimit do të eliminohen një herë për gjithmonë. Andaj kjo është më shumë një farë lloj euforie, unë shpresoj që segmenti i popullit të Kosovës më shumë është më një farë lloj euforie, të cilët e kanë përcjell elementin e diasporës se sa që do të futen pjesë të azilit në Evropë. Realisht kanë kushte shumë të mira në Kosovë dhe ligjet e Kosovës janë shumë të fuqishme dhe mendojmë që shumë shpejt do të inkorporohemi në sferën e bashkimit evropian ashtu si shtet. Edhe e fundit, qeveria e Kosovës, çfarë qëndrimi ka mbajtur në lidhje me ikjen në vazhdimësi të qytetarëve nga vendi i tyre? Qeveria e Kosovës, ta them me plot përgjegjësi, nuk ka marrë asnjë veprim për shkak se është fokusuar në zonën veriore të Kosovës. E tërë segmenti i shtetit dhe financimet e shtetit për siguri kanë shkuar në për komunat serbe, që është një gabim historik, i cili gabim do t'i fakturohet zotit Kurti. Andaj gabimin më të madh që ka bërë zoti Kurti është që është fokusuar me këtë forcën me ta quaj me 20.000 banor, kurse këtë pjesën tjetër e kalon në ter ekonomik dhe ter informativ, i cili popull po shpresoj në zgjedhjet e tashme që do vinë do japin goditje me të vërtet meritore, për shkak se zoti Kurti ka bërë gabime trashanike sa i përket duke llogaritur se Kosova po futet në liberalizim të vizave, duke llogaritur se çdo anëtar tash më herë mbi 60% kemi popullin e diasporë, duke llogaritur se do të ketë një lëvizje të madhe të rinive në diasporë, asnjë veprim paraprak, asnjë veprim strategjik, asnjë joshje ta quaj publike, qeveria Kurti ka dështuar në këtë pikë, dhe më thonë realisht 100%. Zoti Gashti, ju thatë në fakti qeveria e Kosovës e ka përqëndruar vëmendjen në veri të shtetit, qëfar po ndodhë realisht aty? Ka në një situatë që duhet veçuar, apo kjo është strategjia e qeverisë Kurti? Ta thëmë e plëtë përgjësi, nisja e veprime në zonën veriore, në gjithë qytetare ka përshëndit, po hartimi i planit strategjik dhe veprimet e qeverisë Kurti kanë qenë të gabueshme, për shkak se gjitha këto veprime është dashur të mbyllen brenda një periudhe 3 muajore. Andaj një qeveri që humb 4 vjet në këtë drejtim, për mua është një qeveri e pa zhvilluar mirë dhe pa njerëz të caktuar. Andaj edhe më herë të thashë, i tërë veprimin të komunitetit së veri është dashur të rregullohet në aspektin politik brenda 3 muajve, sepse kemi pas 2-3 elemente teknike ku një pjesë e qytetarëve së veri vetëm kanë pranu edhe tabelat, por kanë pranu edhe institucionet tona, edhe kanë qenë në levizje si, pra ndaj është dash vetëm një taktizim i lojës politike që Kosova mësë shpenzon shumë dhe mësë të futet në sankcionet të bashkimit evropian. Në këtë rast është dash Serbia të futet në sankcionet, ndaj Kosova ka morë etiketen për gabime teknike, që është një dëpsie madhe një menaxhimit një shtetit ashtu si të prego zoti Kurti realisht deri me tani. Është një gabim shumë i madh. Ju kuptoj. Faleminderit zoti Gashti që ishit me ne. Respekt, faleminderit.